Kitara me të cilën Kurt Cobain i grupit Nirvana luajti në një koncert rall akustik është shitur për një shifër rekord prej 6 milion dollarësh. Cobain luajti me kitarën akustiko-elektrike të 1959-s Martin D18E gjatë një performance legjendare në MTV Unplugged në 1993-shin, vetëm 5 muaj para se të ndahej nga jeta. Me vlerën 6.01 milion dollar pas taksave, kitara është më e shtrenjta e shitur ndonjëherë në një ankand, tha shtëpia ankandeve Julian. Ofertat në Los Angeles u hapën me 1 milion dollar dhe në përfundim kitara i shkoi themeluesit të Rode Microphones, Peter Frydman. Performanca akustike e Nirvanave në serin MTV Unplugged më 18 nëntor të 93-shit konsiderohet një prej performancave më të mëdha live në histori. Frydman thot se planifikon të dërgoj kitarën në një turne botror dhe me fitimet ai do të mbështes artin. Ai e cilësoi blerjen e kitarës si një mundësi që vjen vetëm një herë në jetë. Kitara u shit bashkë me kasën e saj që Cobain e kishte dekoruar me një poster nga albumi Feel the Darkness i 1990-s. Para saj, kitara më e shtrenjtë e shitur në histori ishte një Fender Stratocaster e përdorur nga kitaristi i Pink Floyd, David Gilmour. Ajo u shit për afro 4 milion dollar në një ankand pamirësie në qershor të 2019-s.